Të gjithë anëtarët e NATO-s duhet të njohin përgjegjësinë e tyre. Me këto fjalë, kryeministri i Shqipërisë i lëshon një sër kritikësh vendeve anëtare të NATO-s që nuk janë të gatshme të ndihmojnë afganët. Ka vetëm një gjë për të bërë tani, të veprojmë së bashku për të shpëtuar sa më shumë jetë të mundur. Ne duhet të mbrojmë vlerat e aleancës. Kjo do të thotë të mos i kthejmë shpinën njerëzve, jeta e të cilëve tani është në rrezik sepse besuan tek ne. Në një analizë të gjatë, ditën kur Shëbaja u tërhoq nga Kabuli duke i dhënë kështu fund luftës 20 vjeçare, Rama shkruan: "Ne nuk mund të tërhiqemi si hije, krahas idealeve, parimeve dhe premtimit të lirisë dhe demokracisë që kemi bërë për gjatë dy dekadave. Alianca ushtarake më e fuqishme në botë nuk mund të bëhet një entitet pashtyllkurrizore në sytë e popullit afgan dhe miliona njerëzve në vendet e tjera që dëshirojnë të jenë në një shoqëri të lirë, të drejtë dhe demokratike." Një braktisje e popullit afgan për kryeministrin shqiptar është mohimi i ushtarëve të shumë kombeve që humbën jetën në atë luftë. "Të mos veprosh tani do të thotë t'i kthejmë shpinën historisë sonë, të neglizhosh kujtimin e shumë ushtarëve të rënë dhe të fshish sakrificat e panumërta të ndërmarra gjatë 20 viteve të gjata në fushën e betejës." Apelin e tij ndaj ndërgjegjes politike të vendeve anëtare të NATO-s, Rama e mbyll me këtë pyetje: "Shqipëria është e gatshme të përballojë pjesën e saj të barrës, që të gjithë vendet e NATO-s duhet ta mbajnë së bashku. Por tani pyes, nëse edhe Shqipëria, antari më i varfër i aleancës, mund të menaxhojë pjesën e saj të barrës, kush nga shtetet e tjera anëtare të NATO-s nuk mundet?"